Presidenti Maqedonisë së Veriut Stevo Pendarovski tha se e kupton logjikën e Albin Kurtit për vizitën në komunën Qajir të Tetovë dhe në Shkup, por si ikonografia për paraqitjes së tij rituese, duke marrë parasysh emocionet mes shqiptarëve dhe maqedonësve, sidomos kohëve të fundit. Në një intervistë i pyetur se si e vlerëson vizitën e Kurtit, ai është përgjigjur se nuk e ka problem ta kuptoj logjikën e asaj vizite dhe se të njëjtën gjë do ta bëjë në vend të Kurtit. Ai shtoi se në shfaqjet e tij në Tetovë dhe në komunën Qajirit, Kurti nuk ka thënë asnjë fjalë kundër Maqedonisë së Veriut dhe popullit maqedonas, e as nuk ka abuzuar mikpritjen e shtetit. Ai po ashtu ka thënë se Kurti dhe Vučić nuk do të kishin ardhur në orën në mars për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, nëse nuk do ta respektonin atë dhe përfaqësuesit e tjerë maqedonas i mikpritës. Ai përkujtoi se me 11 shtator, Shkupi do të jetë një goçir i samitit të procesit, një iniciativë vjetër rajonale e cila po hyn në dekadën e dytë të ekzistencës. Më pas, bashkë me Vjosa Osmanin do ta zbuloj bustin e Nën Terezës në ambasadën e Kosovës.